Kanë kaluar 24 orë pas ultimatumit që qeveria shqiptare u dhako diplomatëve të Iranit të largohen nga vendi, kjo pas vendimit drastik të ndërprerjes së marrëdhënieve diplomatike. Në orët e mesditës, forcat rene antiterrori dhe njësia anti-eksploziv kanë hyrë në ambasadën e Iranit për të kontrolluar godinën. Kanë kaluar 24 orë pas ultimatumit të qeverisë shqiptare që diplomatët iranian të largohen nga vendi ynë, pasi njoftoi vendimin drastik të ndërprerjes së marrëdhënieve diplomatike me Iranin nga kryeministri Edi Rama. Në orët e mesditës, antiterrori, RENEA dhe njësia anti-eksploziv kanë hyrë në ambasadën e Iranit dhe kontrolluan godinën. Mësohet se stafi ambasadës së Iranit nuk ka dorëzuar çelësat e godinës dhe nuk ka hequr flamurin. Mbrëmjen e djeshme, tym dhe zjarr është të parë pas mureve të larta të godinës ambasadës iraniane në Tiranë. Dokumente të ndryshme u azgjësuan me djegje në një fuqi metalike. Vendimi drastik për ngrirjen e marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve ka ardhur pas sulmit kibernetik të datës 15 korrik, mbi sistemin e të dhënave online të qeverisë shqiptare. Presidenti i Italisë Sergio Mattarella zhvilloi një vizitë zyrtare në vendin tonë. Mattarella u prit me ceremoninë zyrtare në Pallatin e Brigadave nga presidenti shqiptar Bajram Begaj dhe më pas zhvilluan takimin e tyre. Në konferencën për shtyp, presidenti italian Sergio Mattarella tha se Shqipëria ka një rol të rëndësishëm në rajon, gjithashtu ajo ka një rol të rëndësishëm edhe në Evropë. Ne do të jemi gjithmonë mbështetës të procesit të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, tha ndër të tjera Mattarella. Në konferencën për shtyp, presidenti italian tha se Shqipëria ka rol të rëndësishëm në rajon. Sipas tij, Bashkimi Evropian pa vendet e Ballkanit Perëndimor nuk është i plot. Është një gëzim i madh për vende si Italia që gjithmonë e kanë mbështetur integrimin e Shqipërisë në BE. Kemi shkëmbime të rëndësishme ekonomike që janë rritur ndjeshëm vitet e fundit. Marrëdhënia jonë e ndërtuar shtyllë fort e fuqishme për të rritur bashkëpunimin. Shqipëria ka impakt të rëndësishëm në të gjithë rajonin. Shkëmbimi i kulturës dhe qytetërimit mes dy vendeve ka qenë konstant në të gjithë kohën. Arbëreshët në Itali kanë ruajtur kulturën e tyre. Shqipëria është një partner i mjaft rëndësishëm në rajonin e Ballkanit. Janë të rëndësishme edhe bashkëpunimet kulturore. Kujtojmë komunitetin arbëresh në Itali, duke materializuar që përmes traditave dhe zakoneve specifike, kështu që raporti në të gjitha fushat të kontribuojmë për ta kultivuar këtë misi dhe në brezat e rinj. Ky bashkëpunim kulturor është shumë i rëndësishëm. Italia është e gatshme që të kontribuojë dhe në sajtet që mbrohen nga UNESCO në Shqipëri. Shqipëria është kryesore në Europë, jo vetëm për marrëdhënien me Italinë, por edhe me Europën. Ne do të jemi gjithmonë mbështetës në procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, tha presidenti i Republikës Italiane Mattarella. Storico importante di apertura dei negoziati di adesione lo scorso 19 luglio. Në fjalën e tij presidenti i vendit Bajram Begaj tha se marrëdhënia me Italinë është e një rëndësie parësore për ne, ngritur në nivelin e një partneriteti strategjik. Italia është partneri ynë i parë tregtar ndër donatorët kryesor bilateral edhe nga investitorët më të rëndësishëm, si për nivelin e financimeve ashtu edhe për spektrin e ndihmës së ofruar. Ndam sot me presidentin Mattarella mendimin se vizitat e shpeshta në nivele të larta janë jo vetëm shprehje e vëmendjes së politikës së jashtme të dy vendeve tona, pavarësisht qeverive në pushtet, por edhe rëndësisë prioritare që i japim forcimit të mëtejshëm të bashkëpunimit në të gjitha nivelet, politike, ekonomike, parlamentare, institucionale dhe kulturore. Në rrugtimin e saj euroatlantik, Shqipëria ka qenë me fat që ka gjetur tek Italia një mike të vyer dhe mbështetëse të pakursyer të përpjekjeve për integrim. Ne jemi mirënjohës që politika jashtme italiane prej vitesh e ka përcaktuar si prioritet të saj integrimin e Ballkanit Perëndimor, duke mbetur e palëkundur në politikën e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Hapja e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian shënon një stacion të rëndësishëm në rrugtimin ton, që kërkon përkushtim të shtuar në një proces transformues për gjitha institucionet dhe ekonomin ton. Me presidentin Mattarella biseduam për rëndësinë e vijimit të mbështetjes italiane, si në rrafshin politik, ashtu edhe atë teknik, në përmbushjen e detyrimeve për antarësim dhe për shpejtimin e këtij procesi. Prej dekadash,
Marrëdhënia me Italinë është një rëndësie parësore për ne, e ngritur në nivelin e një partneriteti strategjik. Italia është partneri ynë i parë tregtar, ndër donatorët kryesor bilateral dhe nga investitorët më të rëndësishëm, si për nivelin e financimeve, ashtu edhe për spektrin e ndihmës së ofruar. Gjatë ceremonisë së pritjes së presidentit italian u vure diçka që nuk shkoi nga ana organizative. Kështu pas paraqitjes së forcës nga truproja e nderit nisi të ekzekutohet himni italian, ndërkohë që dy presidentët po parakalonin para truprojës së nderit për të nderuar flamurit kombëtar. Ndërkohë, duke parë ceremonitë ngjashme në botë, himnet e dy vendeve në takim ekzekutohen kur presidentët janë në podiumin e nderit dhe pastaj kalohet në revistë truproja e nderit. Gjatë ceremonisë së pritjes të presidentit italian, u vure diçka që nuk shkoi nga ana organizative. Kështu pas paraqitjes së forcës nga truproja e nderit, nisi të ekzekutohet himni i Republikës Italiane, ndërkohë që dy presidentët po parakalonin para truprojës së nderit për të nderuar flamurit kombëtar. Ndërkohë, duke parë ceremonitë ngjashme në botë, himnet e dy vendeve në takim ekzekutohen kur presidentët janë në podiumin e nderit dhe pastaj kalohet në revistë truproja e nderit. Le të ndjekim një pritje zyrtare të presidentit turk Erdogan për ish presidentën kroate Kitarović. Ministria e Energjisë Belinda Balluku në prezantimin e paketës së dytë të rezistencës sociale në kuadër dhe të masave të përballimit të krizës energjetike tha se çmimi i energjisë do të jetë 42 lek kilovati për të gjithë ata që shpenzojnë mbi 800 kilovat. Ne kemi dizajnuar dhe do të shpallim sot një paket për sa i përket emergjencës energjetike. Kjo paket nis me vendosjen e fashës 800 kilovator, e cila vjen si një rezultat i një analize të thellë që ne kemi bërë me të gjitha ndërmarrjet shtetërore të cilat kontribuojnë në fushën energjetike. Kjo fash, për të thënë numrat sakt, i përket një grupi shumë të vogël abonentësh. Mbi 96% e abonentëve familjar konsumojnë 800 kilovator në muaj. Dhe në tabelën që mund të shfaqet tani, ne kemi bërë edhe një pasqyrim se si janë të shpërndarë përqindja e konsumit sipas kilovatorëve për familje. Në ndërkohë, kjo 4% e abonentëve familjar përbën 19% të volumit
të konsumit vëndas. Pra, vetëm 4% e abonentëve familjar konsumojnë 19% të 100% të volumit që krijohet nga Mishela. Duke pasur parasysh këtë fakt, gjithashtu, ne kemi bërë një analizë për të dalë të kjo fash 800 megavator dhe për të mos krijuar problematika për familjet të cilat kryen aktivitetet shtëpiake të përditshme bazuar mbi energjinë elektrike. Është një fakt që në Republikën e Shqipërisë të gjitha familjet, bizneset e vogla, por madje edhe disa bizneset mëdha, i kanë bazuar gjithë aktivitetet e tyre mbi energjinë elektrike. Kështu që ne na është dashur të bëjmë një analizë se çfarë përfshin konsumi i fashës 800 megavator, ku janë të gjitha pajiset shtëpiake me një aktivitet normal gjatë muajt. Gjitha këto slajde ne do t'i vëmë në dispozicion, do t'jenë të publikuar në faqen e Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë, ku gjithë qytetarët mund t'i referohen për të kuptuar se sa mund të përdorin nga kjo fashë. Në emër të Partisë Demokratike, Jurida Tabaku në seancën e sotme plenare ka deklaruar se ndryshe nga sa deklaron qeveria shqiptare nuk ka asnjë paketë antikriz. Tabaku theksoi se nuk ka asnjë paketë të tillë dhe se sot janë 50 milion euro rutin me ndryshim buxheti për të cilat nuk përfiton në mënyrë të qëndrueshme asnjë grup. Të bësh sigurt ti i rrit pensionet me 3% për 654.000 pensionist që sot janë në mëshirë të fatit si rezultat i rritjes së çmimeve, kur çmimet janë rritur nga 7.5% thotë instati i qeverisë deri në 29% maksimumi për disa nga produktet e shportës, është mëshirë, është keqardhje. Unë qeveri tillë spekulantësh nuk kam parë ndonjëherë, qeveri spekulantësh dhe në kohë krize. Dëgjova ministrin e financave që u mburr që buxheti i shtetit ka marrë mbi 500 milionë euro shtesë. Ku janë këto 500 milionë euro shtesë? Pse nuk i shkojnë qytetarve? Pse sot të ardhurat që vinë vetëm si rezultati rritjes çmimeve, që i kanë paguar qytetarët shqiptar, që kanë ardhur në buxhetin shqiptar e shtetit shqiptar vetëm si rezultati rritjes çmimeve, sot nuk shkojnë për ekonominë? Pse sot nuk po diskutojmë për një paketë ashtu si gjithë vendet e tjera? E dëgjova që përmendi rastin e Zvicrës, Gjermanisë, e shteteve tjera, edhe i shkon goja po ke burgu, po haroj të thot që Gjermania ka bërë një paketë mbështetës e 65 miliard, që vendet tjera të bëhe sot po vendosin çmime tavan përsa i përket energjisë, ndërkohë që ne sot po e rrisim për 23% familjeve, sepse aq janë ato që janë mbi 800 kilovat. A e dëgjuat që të thot në i gjë për klubin oligarkëve? A e dëgjuat për në një paket e cila të gjithë të ardhurat shtesë që i kanë shkuar kompanive të karburanteve për çmimet e rritura mund t'i paguajnë me taksa shtesë? A e dëgjuat që të flasë për në një politik të rej për fermerët? Këto të 30.000 lekëshit për hektar, për grurin, kam kushe disa muaj që e dëgjoj, e kishim bërë dhe reklam në radio sot mëngjes. Edhe këto për karburantin që nuk ka filluar akoma të zbatohet. Janë të gjitha politika, rutinë, që kishin thënë që do i zbatoni, nuk janë zbatuar në prill, i kanë shtyrë në korrik, filluan shtator, e kanë efektin afatgjata, sepse pranoj nuk ka paket. Sot janë 50 milion euro të miratuara me një fond kontingjence atje, rutin për të cilët nuk përfiton në mënyrë të qëndrueshme asnjë grup. Duke folur për votimin që do të mbahej në parlament për mbajtjen e flamurit të Bashkimit Evropian në të gjitha institucionet shtetërore, Sali Berisha u shpreh se kjo është një gjë normale, por ai shtoi se problemi është se kjo qeveri dhe kreu i saj për flamur të vërtet kanë flamurin e Beogradit. Ëndra europiane e shqiptarve, ëndra euroatlantike e tyre u konkretizua me antarësimin e Shqipërisë në NATO, u konkretizua me një seri aktesh marrëveshjes historike me Bashkimin Evropian. Sot ne votojmë në një faj aspekti për flamurin Evropian dhe kjo është shumë normale. Por problemi është se kjo qeveri dhe kreu i saj për flamur të vërtet ka flamurin e Beogradit. Për kryeqytet të vërtet nuk ka Europian, nuk ka Brukselin. Për kryeqytet të vërtet ka Beogradin.
Në ambientet e drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit u zhvillua ceremonia e marrjes së detyrës nga drejtori i ri i përgjithshëm i policisë së shtetit. Ministri Bledi Çuçi lexoi vendimin e Këshillit të Ministrave për zgjedhjen e Mohamed Rubullakut si drejtori i ri i përgjithshëm i policisë duke i dhënë njëkohësisht gradën drejtues madhor. Vendim për emrimin në detyrë të drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit. Në mbështetje të nenit 100 të kushtutës dhe pikës 1 të nenit 13 të ligjit 108/2014 për policinë e shtetit të ndryshuar, me propozim të ministrit brëndshëm, Këshilli i Ministrave vendosi. Zoti Mohamed Rumbullaku emërohet drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit dhe i jepet grada drejtues madhor. Ky vendim hyn në fuqi menjëherë dhe botohet në fletoren zyrtare. Kryeministri Edi Rama. Pas marrjes së detyrës së re dhe betime, drejtori i ri i përgjithshëm i policisë së shtetit Mohamed Rumbullaku tha se në radhët e policisë nuk ka vend për punonjës policie pa integritet personal, moral dhe profesional. Rumbullaku premtoi se do të jetë vendosur për të goditur pa kompromis fenomene të palishmërisë. Beton për të mbajtur me nder dëmurin e policisë së shtetit. Beton. Në radhët tonë, nuk ka vend për punojës policie pa integritet personal dhe moral dhe profesional. Të i kriminuar që bien prej të ndimit të aferave korruptive, por për zyrtarë policie, që e shohin punë e tyre si mision për komunitetin, si kontribut në ndërtimin një mjedisit sigur për fëmijëtan, dhe gurë të mjeli në sigurinë e brezave që vinë. Kemi kaluar në të tjera informacione, kështu gjatorve të mesditës së sotme në autostradën Tiranë-Durrës në segmentin që kalon në qytetin e Vorës, një kamion ka marrë flak dhe është shkrumbuar të rësisht. Këto janë planet që na vijnë nga korespondenti ynë i cili ishte në vend ngjarje.